identiteti dhe kultura janë dy tema të tjera të rëndësisë sociologjike. Dhe ne në vazhdim do të shohim se çka është identiteti kolektiv, cilat janë format e këtij identiteti, dhe pastaj do të shohim se çka kuptojmë me nocionin kulturë, cilat janë format e kulturës apo elementet përbërëse të kulturës, dhe cili është roli i kulturës në shoqërinë njerëzore. Kur flasim për identitetin, ne mund të flasim për identitetin individual dhe identitetin kolektiv apo shoqëror. Natyrisht se objekt studimi i identitetit sociologjik është ai shoqëror kolektiv, sepse identiteti individual është i fundamentuar apo i bazuar mbi identitetin shoqëror kolektiv. Sociologët në përgjithësi bëjnë fjalë për tri forma apo tri lloje kryesore të identitetit kolektiv. Është raca, etnia dhe kombi. Në vazhdim do të flasim për të trija këto forma të identitetit kolektiv dhe do të përpiqemi të përkufizojmë se çka nënkuptojmë me konceptin racë dhe cilat janë llojet e racave njerëzore. Çka është etnia? Dhe çka është kombi. Njëra prej identiteteve apo veçorive dalluese midis njerëzve është përkatësia atyre racore. Identiteti racor konsiston në dukjen e përbashkët që kanë individet të të njëjtës racë. Pra racat njerëzore përbëhen nga grupet të mëdha njerëzish që kanë disa tipare biologjike të përbashkëta, që trashëgohen në periudha kohore të gjata prej njërës gjenerat në tjetër në gjenerat. Pra, raca është komplet kategori biologjike dhe nuk ka të bëjmë me asgjë kulturore, shpirtërore apo intelektuale. Në këtë kontekst, dallimet kryesore të racave në aspektin biologjik manifestohen në ngjyrën e flokëve, në ngjyrën e lëkurës, në tiparet e fytyrës, dhe në konstruksionin fizik të trupit. Si pas shkencëtarëve të ndryshëm, si pas biologëve, antropologëve, sociologëve të tjerë, njerëzit mund të grupohen në tri raca kryesore. Në Kaukazët, apo si që njëtë si raca e bardhë, që karakterizohen me likur të bardhë dhe me flokë të butë. Është raca mongole, që karakterizohet me likur të verdhë dhe me sy të rrudhër. Dhe kemi racën negro, që karakterizohet me likur të zezë dhe me flokë të dredhuara. Këto ndryshime biologjike të racave përcaktohen dhe kushtëzohen në bazë të kushteve të caktuara klimatike. Që do të thotë se njerëzit me likur, me ngjyrë të likurës së ndryshme, me ngjyrë të flokëve ose me formë të flokëve ose me konstituim të ndryshëm të trupit, nuk dallojnë nga njëri tjetri në aspektin e inteligjencës të tyre, në aspektin intelektual të tyre, në aspektin ndjesor të tyre, kështu më radhë. Për këtë arsye, racizmi, si një botëkuptim i gabushëm, duke marë parasysh në ngjyrën e likurës, apo në ngjyrën e flokëve, apo formën e flokëve, ka diferencu dhe ka vendosë një falloj hierarkije të racave njerëzore që ka qenë një gabim fatal historik. Pra, dallimi biologjik në mes të njerëzve nuk nënkupton edhe dallim intelektual në mes të tyre. Përkatësia etnike është një veçori tjetër e identitetit shoqëror. Para se të përkufizojmë nocionin e etnisë, se çka kuptojmë me etni, fillimisht të përmendim tri elementet bazike që sociologët konsiderojnë që i ka një etni apo që i plotëson kushtet një grup i caktuar shoqëror të jetë pjesë një etni. Këto janë origjina e përbashkët, kultura e përbashkët dhe gjuha e përbashkët. Kështu, etnia mund të përkufizohet si grup shoqëror që kanë origjinë, kulturë dhe gjuhë të përbashkët. Pra, grupet shoqërore që ka një përjardhje të përbashkët, që ka një kulturë përkatësisht një mënyrë të jetesës të përbashkët,
dhe që flasin të njëjtën gjuhë, ndonëse me dialekte të ndryshme, konsiderohet që i përkasin të njëjtës etni. Pra, etnia nuk ka të bëjë shumë me aspektin biologjik, sa ka të bëjë me aspektin kulturor e shoqëror, pra, me çështjen e kulturës, gjuhës e kështu me radhë. Kur flasim për kombin, apo për nocionin e kombit, shpesh ngatrohet apo identifikohet ky nocion me nocionin e etnisë. Megjithatë, ka një dallim esencial në mes të kombit dhe etnisë. Kombit janë grupe shoqërore që relativisht kanë bazë etninë, por që janë të lidhura dhe të ndërtuara mbi proceset e themelimit të shteteve moderne. Pra, kombi apo nocioni komb është lidhur jashtëzakonisht me shtetin dhe me formësimin apo themelimin e shteteve moderne. Nuk është i bazuar komplet mbi ndarjet apo mbi referencat etnike. Kombi, do të thonë si një dukuri shoqërore, është një identitet dallues kryesisht i kohës së re, pra i takon periudhës industriale që karakterizon, do të thonë daljen nga një periudhë feudale në një periudhë të kapitalizmit. Pra historikisht sajimi i kombeve është i lidhur me rënien e shoqërisë feudale dhe lindjen e shoqërisë kapitaliste. Kombi është një bashkësi moderne njerëzore, i lindur në fazën e kapitalizmit dhe veçoritë dalluese të tij janë përjordhja për bashkët etnike, territori ekonomikisht dhe politikisht i integruar, kultura përbashkët, gjuha njësuar dhe zyrtare, dhe ndërtimi shpirtëror kulturor i përbashkët. Me gjitha të, kur flasim për kombin dhe etnin, duhet pasë parasysh se ka kombe të konstituuara që brenda vetës kanë disa grupe etnish. Për shembull, nëse marrim parasysh kombin zviceran, ai është një komb i ndërtuar mbi bazën e tri komuniteteve etnike. Kemi etnin italiane, etnin franceze dhe etnin gjermane. Dhe në këtë kontekst, aty fliten tri gjuhë të ndryshme, por janë një komb i vetëm. Pra koncepti i kombit është një koncept që është një farloj konstrukti apo ndërtimi shoqëror, një farloj ndërtimi social, dhe nuk lidhet ekskluzivisht vetëm me etnin. Pra, është një përzirje e etnis, e shtetë ndërtimit, e territorit politikisht integruar, e kështë më radhë. Pjesë e identitetit kolektiv, apo si me thonë një dimension i veçant e identitetit kolektiv është edhe kultura. Njeriu përpos që është qenje racionale dhe shoqërore, që e dallon atë nga qenjet e tjera të gjalla, ajo është gjithashtu edhe qenje kulturore. Pra kultura është një dimension i jashtëzakonisht i rëndësishëm i qenjes njerëzore. Kultura është trashëgimi shoqërore dhe jo biologjike, pra nuk ka kulturë biologjike. Kultura është komplet prodhim apo krijim njerëzor shoqëror. Nocioni kulturë ka kuptime të ndryshme në përdorime të ndryshme. Për shembull, ne në përditshmëri mund të themi ose kemi dëgjuar të thonë njerëzit si kulturë politike, kulturë bujqësore, kulturë të ngrënit, kulturë veshjes e kështu me radhë. E nga njëherë nocioni kulturë reduktohet vetëm në artë dhe letërsi. Por megjithatë, ne duhet të marrim parasysh kulturën në kontekst total, kulturën në kontekst përgjithshëm. Dhe çka kuptojmë me nocionin kulturë në një aspekt më të përgjithshëm? Pra, pavarësisht se ekzistojnë përkufizime ose definicione të ndryshme të nocionit të kulturës, pra që pretendojnë të shpjegojnë se çka është kultura, në përgjithësi ne mund të themi se kultura është mënyra e jetës, pra tërësia e vlerave e mënyrës së jetës, e kështu me radhë nënkupton kulturën. Kultura lidhet me civilizimin apo qytetërimin njerëzor, me tërësinë e vlerave materiale dhe shpirtërore që ai i ka krijuar. Duke përkufizuar përgjithsisht kulturën si mënyrë të jetës, atëherë brenda kulturës mund të dallojmë dy aspekte apo dy lloje të kulturës.
kulturën materiale dhe kulturën shpirtërore. Kultura materiale përfshin tërë vlerat materiale që njeriu i ka krijuar gjatë historisë së tij, të cilat kanë përmbajtje materiale. Kështu pjesë e kulturës apo vlerave materiale janë objektet e ndryshme të banimit, urat, infrastruktura, mënyra veshjes, armët dhe mobilet, pajisjet e ndryshme për punë, simbolet identifikuese të tyre e tjerë. Pra në shpesh në bazë të kulturës materiale, identifikojmë ose dallojmë kulturat të ndryshme. Për shembull, nëse ne shohim një person që është i veshur si një indus, i dim që ai takon kulturës induse. Nëse shohim një person që ka një veshje oksidentale, pra perëndimore, e dim që ai takon një kulturë evropiane ose amerikane, e kështu me radhë. Gjithashtu, arkitektura në kulturën e lindjes, në kulturën afrikane, në kulturën evropiane, në kulturën arabe, kështu me radhë, dallon nga të tjerat. Pra, edhe mënyra arkitekturës, mënyra ndërtimit, mënyra e veshjes, mënyra e mobileve, e pajisjeve të ndryshme të punës, e simbole identifikuese, e kështu me radhë, të gjitha këto janë pjesë e kulturës materiale. Pra, kultura materiale është krejt krijimtaria njerëzore materiale që e ngrit njeriu në rrafsht të civilizimit. Ndërsa, kultura shpirtërore apo jo materiale është tërësia e vlerave abstrakte, pra atyre vlerave të cilat nuk preken apo nuk shihen në një të drejtë për drejtë nga shqisat. Pra kjo është tërësia e vlerave abstrakte shpirtërore të krijuara nga njeriu, ku përfshihet miti, feja, tradita, zakonet, morali, sistemi bindjeve dhe botkuptimeve të ndryshme e kështu me radhë. Pra mënyra se çka besojmë dhe si besojmë, mënyra se si sillemi, mënyra se çfarë bindje dhe botkuptime kemi për botën dhe për veten si pjesë e botës, mënyra se çfarë traditë kemi e kështu me radhë, të gjitha këto janë pjesë e kulturës shpirtërore. Pra morrësh së bashku kultura materiale dhe kultura shpirtërore përbëjnë kulturën në përgjithësi.